Në botë ka dy lloj njerëzish. Ata që kanë dëshirë që gjërat të ndodhin dhe ata që I bëjnë gjërat të ndodhin. Dëshmori I lirisë Dashmir Krasniqi ishte prej atyre që gjërat I bëri të ndodhin. Dashmir Krasniqi apo Dashi siç e quanin të gjithë, lindi me 18 prill 1982 në Gjakov, në një familje me tradita patriotike. Dashmiri edhe pse në moshë të re, në radhët e ushtrisë lirimtare të Kosovës, u rreshtua me 15 gusht 1998 në brigadën 131 në fshatin Glogjan, në nëllëheqjen e komandantit të rrafshit të Dugagjinit të Ramush Haradinej. Bashkëluftëtarët e tij tani me krenari e kujtojnë veprën e këtij trimi që I fali jetën Kosovës. Dashmir Krasniqi, fillimisht, unë jam njoftu dikun 9 orë ose 10 orë natë të tjetës në Kloçan. Ka arës bashku me disa djemë prej Gjakove, që të kanë qenë si Pipin që Dan Krasniqi, Anton Leka dhe disa tjerë. Fillimisht aty jam njoftu dhe me thonë dhe fillimisht Dashmiri është inkuadru në brigadën një të një ose Gërvala që da ka vepruat atëherë në Glogjan dhe në Ratishë dhe zonën do me thonë që e përfshin Deçani. Dashmirin munda me thonë, ka qenë një djallë I disciplinum, një djallë po ashtu I ri, po një djallë me disciplinë të madhe dhe me guxim të madhë në atë kohë. Për arsye se Dashmiri me shokët e vetë gjatë asaj kohë, do me thonë, kanë hy disa herë prej zonës ku kemë vepru në andë, me thonë, kanë hy në Gjakov. Dhe ne kemë pas nevojat maja atëherë që dikush djen prej aty, ku na kemë vepru, dhe me thonë, ti në qytetë dhe të najmerë gjonat e nevojshme që na më kanë dashtë për në atë kohë. Gjonat e nevojshme për në atë kohë, dhe me thonë, kanë qenë ma shumë mjetet që na më kanë nevojit për spital ushtarak në atë kohë, që dhe të ishin me mungesë, dhe me thonë, kishim plagosje djenve shumë, po ashtu e kujtoj shumë mirë një kohë, do të thonë kur ka marrë dhe unë vetë me ta deri këtu afër hymjes Gjakovës, ku ke marrë komplet spitalin ushtarak prej Gjakovës këtu, I cili është dhëru prej disa mjekëve këtu në Gjakovës që kanë vepruar në atë kohë. E zbashkërisht me ta ka marrë dhe unë, do të thonë e ke marrë komplet spitalin edhe e kem qenë në zonën ku kem vepruar në Anglozhan, Ratishë dhe në zonat tjera mëna. Me Dashin kam kaluar një kohë shumë të gjatë gjatë periudhës së luftës. Më kujtohen shumë gjëra gjatë asaj kohë, gjatë asaj periudhe. Them se më mirë flasin vetë veprat e Dashit, pasi që dihet se ai ka bërë shumë vepra me shumë mund dhe shumë sakrifica. Kjo do të thotë se vetëm një dashni e madhe ndaj Adheut të shtim ti bësh këto gjëra. Dashi u sistemua në njësinë komando, mori pjesë në luftime që u zhvillua në Glogjan, Ratish, Jablanic, po ashtu mori pjesë edhe në luftimet guerrile që u zhvillua në Gjakov. Më kujtohet shumë mirë kur ka ardhë, kanë qenë së bashku në Gjabel me gjithë njësinë komando. E kom halat fresë dhe më thonë ftyrën e ti për para, gjithmonë ka qenë buzën gazë, në shëshni ka qenë majë afërti, në gjithë ta djemë të njësisë komando. Po, për Dashin me folë, kemi shumë gjithë ata që e kemi taku, se dihet që njësia komando kanë qenë gjithë si djemë të ri, kanë qenë shumë trima, shumë shkathë. Aktiviteti I ti vetëm dihet prej fillimit kur ka qenë, do më thonë njëjtë kur na jemi futë dhe mërana një qytetë, do më thonë ai prapë kur ka artu ka qenë një djali shkelqyshëm, ka qenë edhe përgjetë si pikës vetë,
Ka qenë I shkëlqyshëm, domethënë, gjithë kur flas për njësinë komando, në përgjithësi, si për Dashin edhe gjithë tjerë. Më kujtohet e kam një rast të frest për Dashin, edhe pse ish hala I parritën, domethënë, me një moshë shumë të re edhe me një trup shumë të shtalp, kështu ta them. Kishim pak snajperka, nuk kishim atë sa. Edhe I kërnim se në cilën pika ti stacionojmë ato, ku janë pikat ma kyqe. Më kujtohet Dashi kur më thata, hekër tha ma jep, tha mund janë pikë temen. I thash, po ti dash bolle ki, thash automatikin, kalashin, thash. Dyja thash për ty janë shumë, thash se bojnë rëmë. Edhe kjeshi, edhe shkoj. Gjakova tani më nuk krenohet vetëm me veprën e bërë nga Dashmiri. Ajo kujton edhe veprat e shumë bashkëluftëtarëve të tij, të cilët më shumë krenari flasin për atë kohë lufte që I bën ball armikut për t'i dalë në mbrojtja dheut. Unë me Dashin në ataku e në dhjetor 1998-ës. Edhe unë e veç kisha fillu që t'vinë Gjakov me disa shok tjerë, po edhe kur erë Dashi, do me thonë, unë joftu me to dhe sanë, edhe fillu me hinë Gjakov. Edhe aty e kumë pas që do me thonë, aj për ne u konë një njëri që në ka jep moral, në ka jep zemër, vazhdimisht do me thonë, u konë një tip energjik, u konë një tip që ka bisedu, ka folë, do me thonë, ti ka hek tremë, nështë ta se kina pas edhe tremë, o shkajtë normale. Kujtohet një rast, ne vishim me uniforma, por për mi uniforma veshim edhe një robë tjetër, për puna mos u dalu që jemi ushtarë të UÇK-s. Edhe ishim me një Mercedes dhe kishim kallë një zjam mrena në Mercedes, për mund zaj. Se së punej kënë zajmja, po së kishim edhe benzinën në kërru duke mund zaj që aty që edhe u kallë as tyki kjerët, ne se erdashi, ku erdashi, ne ishim me uniformat civile, dhe me ki kishim përfundi uniformat ushtrisë. Tha, cip, tha, dojmë, edhe nëse e legjitimojmë dikon, nëse e nalim dikon, shka do që të bojmë, dojmë me nalë me uniform të UÇK-s. Edhe në vrafshin vrahëm si ushtarë të ushtrisë krijimtare të Kosovës, me zdëvritëm, tha si hejna. Edhe që aty I kina desh uniformat, edhe aty më ka thonë, tha për mrapa, më ki, tha ku të kishë qef, nda që në supë me I sonë, në sotë në supë në him. Do më thonë, u koni njëri shkurt që në ka jep moral, u koni njëri, shkurt u konë morali, jonë vazhdimisht u konë që nuk ja ka prejtu me ndërmarë diçka për të mirën e këtij vendit. Me Dashin, domethënë, kemi Dashi vazhdimisht shumicën e kohës e ka kaluar në qytetin e Gjakovës, se kur të vishim në pi Gloxhanit ose Ratishës, domethënë kur të vishim në Gjakov, e kishim një njeri që I dike ka televizin policia ose milicia e Serbisë ose ushtria e Serbisë, që na mes me radhë, domethënë në konflikt me ta, se vazhdimisht e rrishim, do më thonë, pjesën e banune me qytetarë, do më thonë edhe aty ku I kina ndërmarë dy akcione që I në konë shumë të sukseshme, do më thonë aty I kina mojnë rrugën kërësore pej Gjakov, për arsye që dhe me këtu kalon në gjithë kush, se nëse I kishim mojnë diku tjetë, do më thonë, kanë mujtë mullin du qytetarë, do më thonë, pse alon nuk ish urni, do më thonë që me I me mbroj qytetin e Gjakovës ose diçka tjetër. E kem në këtë rastin, kur në dy viktime në konë këtu të vranë, nga unë e Dashmirit edhe këti cipit në duket. Po, kështu që në jemi konë në përshpija, po kemë një zhurëm nga citin e madhe të automatave, kurse njësë më nxes, njërë ose beja, kanë në shrite të tu, edhe kanë vërtetu, kanë bajta ta shobodit që unë e zguzishtë me dollë përshpija, por për drejtarëve në të shishim kretë që aty ndodhë. Mërëna kohës e ta kretu kryja e aksion, kur neve puna vinë një civil polis agent edhe një polis tjetër në derë këtu. Edhe në, si me dhuna, në imponëshin, me thonë që a kini po rastin, nëse kini po aksion, në u dushim sa do kudo mi më mprojt të të ushtri cilimtarë të Kosovës. Me thonë nuk ka kontribu vetëm Dashi si luftetari UÇK-s tash si dëshmor, po ka kontribu komplet familja Dashit. Se ne kur jemi ardhë në Gjakov, kemi hunger, kemi pi në shpit Dashit, në ka majt, në naflurë, në ka majt
Baca Aslani, Vlazni, Diamanti, Toni, Dreami, ne kanë këshyrë, ne kanë blenë sende me hongër e të natë mirët e Zotit, dhe më thonë, ne kanë parcelë rrugën, edhe pse u konë shpia vetë karshi kazermës ushtrisë Jugoslave. Po është më rëndësi që ne kanë majtë edhe shumë familje tjere, familja Nicit, Elorikit, familja Skender Shkupit, që është mirë më përmenë, sa ditë ku i nadal pi... Kur e kina vra policin të tyre Beshe Daniolit, do me thonë, a dit i nadal pi shpis Skender Shkupit. Bele më kujtohë si sëtë basa Skender për në lutë, tha, dje më i lutë, në tha shkoni, tha atje, tha dhe rui, tha se jeni shumë të rije për mëdhimi mjë gjetë në sanë. Une, do me thonë, me 23 mars jem plagos, më kara mu pa me Dashin, me 24 mars Dashi, ke ardhen në Glogjan, më falen Zhebel Plak, e kem taku aty, une shkova, do me thonë, une me ta aty, Dashi ardhë, do me thonë, në Gjakovë, se atëherë unë isë brigada Gjakovës për në Gjakovë, do me thonë, për që Gjakova ishën në flakë, edhe njërës të ishën që në Gjakovë, përvran 100.000, përvran 100-200 njërës, erdhen për në brojt e qytetarëve. Aty unë isë edhe Dashin kujtohet, planikat e mija mi ka pas muar për mua ardhë me luftu në Gjakovë. Dashin e kum pas njëri shumë tafërt, se është më rëndësi edhe me cek to që edhe Nështë edhe Shakin Abu në ka kënu një sëndë që edhe Shakin Abu në kanë thonë bravo Gjakov, dhe me thonë Shakin Abu, kina bo normal për Kosovën, për me shliru Kosovën, se nësë kina luftu në Gjakov, për kina luftu në Ratishën, në Glogjan, në Babaloq, në Fal, në Zhebele, Gërgot, se këtu vendet tjera, po është më rëndësi që i nga kënu, dhe me thonë që shkur trup në thërshin edhe meritat faktikisht shkëshin të emni Gjakov. Me formimin e brigadës 137 Gjakova, Dashmiri sistemohet si njësit intervenues. Pas formimit, brigadës ju dha për detyrë të hynë në Gjakov për të mbrojtur popullin nga krimet e shtuara të ushtrisë dhe policisë paramilitare serbe. Këtu gjindhemi në shtabin e atëhershëm të brigadës 137, si çdo ushtri, edhe ushtria qlirimtare e Kosovës, e kishte njësitet e veta, komando. Në këto një ndërtjeret, ndërta, njësitit komando ishte edhe Dashi, Dashmir Krasniqi, i cili prej formimit të këtune njësiteve u dalua me cilësi të nalta luftarake. Lufta që u ba në këtë pjesë të qytetit është për mundësit që ka pas është luftu. Mendoj se mjaft. Sikur të kishte pas armatim, kishte me qenë shumë më suksesshme. Armatimi në ka mungu, e në mas të madhe. Në thëmë, këtë që ke luftë që është bërë dikut me mëse 90 deri në 100 armë. Edhe kujtoj se është përpjekja ka qenë maksimale. Gjithmonë humbja e ushtarëve, do më thëmë, i len pasojat e luftës ma të tjeshme. Normal që i... Edhe sidomos e luftetarëve të dalluar, ata nuk harrohen kurrë, është në vërtet është këtë gjithë ajo që është arrit në saje të gjakut të dëshmorëve. Nuk ka tjetër, përndryshe do të ishte harruar lufta, po mos të ishin dëshmorët. Qabrati gjëmonte nga luftimet e ushtrisë lirimtare të Kosovës së ballë për ballë me armikun. Këto luftime të ashpra zgjatën për 3 ditë, sidomos me datën 7, 8 dhe 9 maj, ku edhe bien heroikisht 6 dëshmorë të kombit. Me 26 mars ose 27, nuk e di prafërsisht datën e sakt, kemi marrë urdhën prej komandantit Armusha Edine që të formohet brigada 137 në fshatin Dashinac dhe prej atje kemi marrë urdhën për me hynë qytetin e Gjakovës. Me ardhin tonë me brigade 137 Gjakova dhe vend stacionimi ynë këtë teren këto, ose ku ka qenë shpia, tash është të rënjune, shtabi është formu, mu më kara
ka taku Dashmirin si pjestar I njësis ton që I na du të mu shpërndane për pikat e ndryshme për shkak të rejni që duke mu pozicionu. Kemi luftu bashk, mirë po për shkak të rëthanave të luftës, I na du të mu shpërnda për shkak të mi kryu armikut një pozicion sa ma gjën të luftimeve edhe mi kryu një hutit armikus për shkak se ukon jemi kon te për të rëthunë edhe lufta ka qenë aqë ashtë për jetë avdekje. Të Dashmiri kemi vrejt një guxim pa parë të një djalosh për shemë në ato vjetë që I ka pas ajë si I ri që ukon, mirë po morali I madhë të ajë ka arrit që mi dëshmu edhe gjatë luftës. Më ardhen tonë pra jemi stacionu në këtë pjesën këtu në Qabratit, njëna pjesë, njëna njësi është caktu lartë atje tashme lagje të emnave malla më lajsof, mirë po në pjesën e ka ona për mendorës, njënën pjesë e kemi qitë ka gjamia kuqe atje, edhe njënën pjesë njësi se kemi qitë en, ose kemi stacionu në blok 3. Dashi ka qenë që pjesëtarë e koni stacionu në pikën atje komando, mirë po ka kalu në pjesë tonë në atje se me një mu edhe pjesëtarëve të qertë cilë të ishin njësi kështu pa pa emën po, po që ishin kuadrët brigadës një trështatë. Me fillimin e luftimeve pra, njësit I jonë dhe njësit e qera që ishin pozicionu në për këto shti, shpia bojnë me njëherë rezistencë, pra dhe në orët e vona. Pra me datën e 7 majt me një luft ashpër që palavanqohen forcat UQK-s me forcat armike, bijin 5 dëshmor. Vjen Bëjar Roka, Tom Gjoka, Kushtrim Hoxha, Visari Niki dhe Ahmet Gjikoli. Dërsa plagoset Milot Roka dhe Agron Kryzeu, pra komandant I brigadës 137. Kontributet që muar në këtë drejtim, UQK-s I dhanë edhe banorët e kësaj lagje e martire, duke I ndihmuar si në ushqim, ashtu edhe në strehim. Shtëpia Afrim Pejes është njëra ndër vend strehimit të UQK-s, ku bënte pjesë edhe Dashmir Krasniqi. Në ardhin e brigadës 137, vend stacionimi I shtabit ose komandës është poshtë atje, ku kemë atë shtëpinë poshtë, kurse për shkak të hapjes pikave dhe me përfitu të erën sa më të madhë, këtu pra është vendosja e një njësitit ku vendoset edhe Dashmir Dashi këtu në këtë shtëpi. Kjo pra është ku kanë bo stacionimin për afer rrëth një mujë sa, ka, kjo pjesë ka qenë ku kanë banu. Pra me stacionimin e pjestarve të që kësë në këtë pikë këtu, aktivitetet I Dashit dhe I pjestarve qërë ka qenë sidomos në bikëshyria kësej pjesës të rejnit një, përshkak se ushtria serbe nuk ka qenë vija erore 100 metra, kërsh edhe vazhdimisht të kanë vëzhgu këtë pjesë më spejin fortat serbe kënej. Mirë po edhe këta kanë kontribu edhe në logistikë, pa. Shkëshin sidomos me marë fornizime edhe se në tja që dushin njësisë edhe brigadës. Me ardhin e brigadës këtu, kontributi I banorëve ka qenë mjaft I madhë, përshkak se në kanë ndihmu, sidomos me përgatitjen e ushqimit, larjen e rrobave. Mirë po edhe na ju kemi ofru një farë forme moral për shkak se sigurien se pa ushtarë të ushtrisë shqimtara vetëm në përmet medjave ose në dishka, atër ku I kanë po e kanë fitu një vetë besim matë madhë për shkak se dikush o ka imbron në atë gjendje luftë e qëfar ka u konë për momentin. Me datë 9 maj 1999, nga luftimet e ashpra në kodrën e Qabratit, bie heroikisht
për të mos vdekur kurrë në kujtimet e të gjithëve Dashmir Krasniqi, duke lënë pas lavdin e një 17 vjeçari që jetën i adhuroi Kosovës dhe lirisë së saj. Me datën 9 në ora 6 mëngjesit kanë filluar forcat serbe të na rrethojnë një sitin ton me një pjesëmarrje të madhe të ushtarëve. Edhe për shkak të luftës që edhe armatimit që kishin mangët, për shkak se ishte argjit me datën 7 maj, ne u dëtëm mu detyruar që ti pranojmë forcat serbe deri në afërsi 10 metra ose ball për ball, për shkak se me pas dëmtime sa më shumë të armikut, edhe lufta ishte për jeta vdekje. Me fillimin e luftimeve, Dashmiri e japi kontributin e vetë, pra edhe dëshmoj me dhënien e jetës së tij, si edhe të 5-4 dëshmorëve tjerë, cilët ishin Sevedin Xhërxha, Agim Haxhi Avdyli, Taulant Njura, Ali Hoxha. Për punë më kriju armikut një hapsinë më të madhe të vijës frontit, o do të më shpërnda në dy pjesë të rejnit. Me numër ishim 14 pjestarë krejt, po do të më nda nga 7, për shkak se njëna pjesë me kalu kënej, njëna pjesë me kalu anej, për mja kryu një teren sa ma gjonë të luftimeve armikut. Dhe a dit me datën 9 maj, bijen 5 dëshmorë, kurse plagosen edhe 2 pjestarë, plagoset Valen Haraqia dhe Petrit Domi. Fillum ka kjo ona të vijim, të nxitëm ka kjo pjesa këtu. Në atë kohë kishim hasëshim në shkijen, se nuk e dishim qëfar pozicionet gjindëshin, hasëshim në shkijen të na onë. Pas ja 2-3 orë luftimeve, u vendosëm të vijim këtu në atë pjesën aty, ti pak ma si ma në felë, si ma, ishim si ma në bulun dhe qysh. Edhe në të njëtën kohë të marë më nxitë, në atë kohë, i shka, shkijet ishin të pozicionu në dhe në atë honën dhe në këtë honën në altu. Në atë kopi, ati balkonit njënën shpi atje, dhe më plagosim ujë, e murë i plomë në kom. Mas plagosis, e vreta, e thash, po e kisha Dashi në afer edhe Sefin, e Xhërxhës, se din Xhërxhën, dëshmorit tjetër. I thash që këtheo, se shisha ku i thash këtheo, thash se që ku a shkavi, se unë tjetën korë më shaj koma. Kur u këthy, Dashi u këthy me, e kish snajper, kish Dashi snajper, ku këthy me snajper, në atë kohë sa morë me të gjujtë Dashi, a i vishkavi vishu largu. Edhe në atë kohë Sefi, Sevedin Xhërxha, e Deshi Mahicën që i kishtë dë vetën, edhe me Dashi në njëtën kohë njoni ma majke komën edhe ma lidhen, ma japën në imen e parë, në ato kushtë, që fa kushtë e i kishtë. Edhe pas ta ju në gjithëm këtu në këtë pjesën, hypëm këtu, him këtu, në qëtu, u konë pak ma ndryshë, të ashtë pas ka ndru të rejni këtu, edhe u vendosëm këtu në këtë pozitën. Najtëm aty pak, ja 15 minuta dhe fillum në gjithëm lartë në të pjesën atje Manel, ku i pëm atje, ata shkijet ishin të pozicionu në të neundë. Kretë që të pjesën që shtu ishin të pozicionu, në atë pikë ku ishim të rathun të neundë. Nuk ishë problem me pështu aty, ajo vish fati madhë. Kështu shkijet pisë poshti këtu i në konë kretë pozicionu, atje lartë, ka jo una atje në konë të pozicionu, edhe këtu poshtë në përshpija në konë të neundë. Pas një kohë që ndajtëm aty, vendosëm të ngjitëm, se e pamë se nuk është vend i sigurt aty më ndajtë, vendosëm të ngjitëm edhe ta shpërthejmë këtë onën kënej. Hala, pa në gjitë Bashmir, ku shkumë aty të veni, shkijet vish në ahetun edhe në gjitën me bombët dorë, se ishim shumë ish, në dajke vish gardhi, si më thot, në dajke në mes dy pjesëve. Masit që në gjitën, fillum u tërheken pak ma poshtë edhe aty në drum u damën dy pjesë, me mund në ajtiri Fatas Hana i shok. Edhe Sefi, Dashi dhe këta tre dëshmorë qërë shkun me u pozicionun me i pozicion qëtër, në ajtë me pozicion pak manel. Edhe në atë kohë, pas luftimeve tash për aty edhe rënë dëshmorë. Këta 5 dëshmorët, Sefi, Dashi, Agima Gjadhyli, Taulant, Nura dhe Ali Hoxha.
mbasi që ka nismu të rrujmi, kemi dalë pi aty, pjesa e pjesës edhe kemi nismu tërhek. Ka dalë, unë nuk ku mujtë, fatosi u shku pak për para, ka për cel trenin, unë im shku zhak sa ku mujtë, se im koni plagose në kom, ku pas komën në thujnë e keq. Njetën koj, këtu tërhek I kena hasën trupat, dashit, edhe të shokë, me gjësë të shokëve të qërë, trupat nuk I ku pa, ne se trupin e dashit e kemi pa. Mas ne pa, kemi, jemi dalë dhe në tonën e shpijave, anaj edhe, anaj mas ne kemi vazhdu. Mas trupave të në nuk ka pas kur gjosha me ndërmarë, se në të njetën ko, unë im koni plagosin, fatosi u konë të më tërhek mus, të më thonë që im koni plagosin, të njetën ko, as nuk kemi mujtë me ndërmarë, kur gjohë këtu popullat civile, as kërkur, nuk ka pas fart njerës, nuk u konë kërkush, këtë konë ka pas shkije. Vi shkije, në koni mi du të më tërhek, për këti vendi me dalë, se mi konë rëthim. Vish në atërën të njëtën kohë shkijet, vish e kishin në shu pak trening të poshtë diku, dhe na depërtun këtu, nuk ke pas mundësi kërë qyshirë, se unë e më konë, unë s'ku mujtë më të shu për veti, mas parë, jabdi nuk kom pas mundësi edhe minimu, për mi, në njëtën kohë vish I kemi qitë, I kemi mlu me dishka, kështu, I kemi mlu dashin me një, me dishka I kemi qitë në tropë, dhe kemi vazhdu rrugën I mi dalë në tonë, në najtë rrugës. Edhe në pas, masi që kemi dalë në tonë, kanë fillu shkijet apet në gjujës, këtu pisneli se në kanë jetu që jemi të tërhek. Dhe mas disa orëve të nesit jemi dalë në nonën qetër qyteti dhe jemi vendosë në disa shpijatit. Pas vrasjes, kufomen e dashmirit policia sërbe e bartin për në Serbi. Pas një ankthi dhe dhembje të tmerrshme në mesin familjar, njoftohet se kufoma ti është gjetur në batajnicë të Serbisë. Ky njoftimi familjarëve bëhet pikërisht me datë 23 prill 2005, datë kjo që simbolizonte edhe ditëlindjen e 23 të dashit. Pastaj më 23 prill 2005 bëhet rivarrimi I këtij luftëtari të lirisë që nuk kurseu as më të shtrejtën jetën. Ne kemi marrë vesh me 18 prill 2005 për se është gjetur kufoma e dashmirit. Nga ana e unëmikit, kufoma është gjetur në bajtanisë të Serbisë në 2002-shën, po pas 3 vjetëve nga kanë lajmëruar se kufoma ka arrit në morgun e Rauvecit. Pra pikrish me datën 18 prill, kur nga kanë lajmëruar pikrish dashin, në atë datë I ka mbushur 23 vjetë. Ka mbushur dhe kemi marrë vesh, kemi lajmëruar, po kom pas një krenari shumë të madhe se kisha një bindje se mu kur nuk do të gjeja kufomen. Po prapë se prapë kom ka të shkoj t'ja bëj një ndërim, ose në tarmen fëmija jam, ose qëtëtarët e Gjakovës t'ja bëj një ndërim, se o kon një mbindje shumë e keqe nga ana disa qëtëtarëve sërbë në përmes telefonit, në lajmërëshin në pronë dhe vetën këtu, se kur s'keni për t'a gjetur, keni për t'a humbër, a djallë nuk keni kërka për t'a gjetur ku fomin e ti. Pra me atë lajmë ku marë, une kam qëllu në shpi, kam qëllu, ku më lejmëru në telefon dhe qaq se e njëva vetë në gëzim, jo I dhënim ose dishka piklim, po e njëva gëzim se e ku më lejmëru vlaun e vogël tjetërën e në Prishtinë, I ku më thonë për herë o vla se është gjetë kufoma e dashit dhe ta kemi në gëzim jo në dhënim. Se kemi ka të shkojmë ma ditë të përkullim dhe t'ja bojnë një ndërim familja dhe one. Oshtë ma letë edhe për prindin tëmë, në one oshtë ma letë edhe për motërën, për vlaznit, për gjithë familjen. Në këtë shtëpi të familjes Krasniqi e që ka qenë Diego gjatë luftës, ata ende I ruajnë si njëri ndër kujtimet më të çmuara, rroba që ka pasur të veshur dashin në momentin e vrasjes e që janë të kthyera nga batajnica.
shumë ka kon shtirë, ku ka thonë, ma ndo më shku, ka shani ma, shkoj. Shola i përvan tonën për popull i ka shkon. Shumë ma zarë që ku në shka pet jam nërë krenare, e di për shka u shku. E tash një për jote të rashigon e jamën e Dashmir, po, shka do të thotë kjo për ju? Shumë e lumë tëmë. Edhe kumë pa shumë qef, edhe nusja më ka krymë, ka thonë, ma më shka të linë, në me janë gjitë emin Dashmir. Si motre dëshmorit shumë krenohen për vlaun, kur të mpysin, motra ku i tje krenohen, ti thamë në motra e dëshmorit Dashmir Krasniqi, po ashtu dhe për diamantin që ka qenë. Ne kemi qenë gjatë luftës, me thonë një muj, në Gjakova tër, në Shqipëri. Por definitivisht kemi tamam lajmin me ditë që Dashin e kanë vra jo, se në japshin shpresa se ende është gjallë. Kështu që kur erdhen prej luftës, diamanti kishte ditë prej ditës parë, por çmëna e kuraj mua e mamit, nga ka tregu. Kur nga ka lind njëve Dashi, nga ka lind Dashi prej s'dyti. Kështu që dhe nusën e falenderojnë që dhe kjo e ka përtri, ka qeni pajtimit me ne. Jemi të lumë të rëshëmë se kur e thiri me emnin Dashi, duke se Dashi rinë gjapi s'dyti. Si familje dëshmorit ose si familje dëshmore mi marë tërsisht krejt komunën e Gjakovës ka qenë munges e madhe nga ana institucioneve se shihet parasysh çdo provjetor ose çdo manifestim ose të di katër më qëshuar në ditën e shtërimit se s'ka ditë më të shajtë si për Gjakovën mungojnë do më thonë shumë ato shka duhet me qenë nga ana institucioneve ose kovanë komunat Gjakovës pra kisha me sugjeru të gjithë ata se janë në pozicionet e qeverisë Kosovës ose në kuvendin e Gjakovës, se ne të bojnë ma tepër për familjarët e dëshmorëve, për invalidat e luftës, për veteranët e luftës, se këta janë ata se i kanë, do më thonë, karikat, i kanë pozicionet ku janë tashi. Ne jemi ata ose familjarët e dëshmorëve, ose dëshmorët, ose invalidat, ose veteranët e luftës janë ata se kur sot gjinden të lirë dhe punojnë të lirë. Kujtimet për të rënët edhe sot e përshkojnë qytetin. Varrezat ku edhe prehet dëshmori i lirisë Dashmir Krasniqi dhe shumë bashkëluftëtarë të tjerë duken ende të njoma. E plagët ende të hapura që nuk kanë të mbyllur. Por një gjë është nëse e sigurt, Gjakova dhe mbar Kosova për ulen para veprës së çlirimtarëve.